6 muaj pa Shpat Kasapin, përkujtohet sot artisti i dashur i estradës. Sot mbushen plot 6 muaj nga dita kur skena shqiptare u trondit nga ndarja e papritur nga jeta e këngëtarit të mirënjohur nga Tetova, Shpat Kasapi, në moshën 40 vjeçare. Ky gjysmëvit i pa praninë e tij ka qenë një periudhë dhimbjeje dhe reflektimi për familjarët, miqtë e shumtë në estradë dhe publikun që u rrit me zërin e tij. Artisti pësoi një arrest kardiak të papritur gjatë një udhëtimi në Itali, duke lënë pas një zbrazëti të madhe në muzikën pop-folk dhe popullore shqiptare. Edhe pse fizikisht nuk është më, trashëgimia e tij muzikore vazhdon të jetë po aq e gjallë. Hitet e tij të pavdekshme si Valle Kosovare, A më do, apo Dashni pa limit dëgjohen çdo ditë në valët e radiotelevizioneve dhe në platformat digjitale, duke mbajtur të ndezur kujtimin e tij. Ikja e tij e hershme na ka lënë të gjithëve pa fjalë, por shpirti dhe muzika e Shpatit do të jetojnë përjetësisht përmes këngëve që la pas.